Një simpozium shkencor me në qendër figurën e shuar të rilindjes kombëtare Hasan Tasin u mbajt nga Akademia e Studimeve për Çamërinë në Nina të Konispolit. Tahir Muhedini, kryetari i akademisë, foli për vlerat e Çamërisë, ndërsa theksoi se vetëm përmes punës dhe përkushtimit mund të njihet dhe mbahet gjallë kultura dhe historia e një vendi. Nuk mjafton fjala, duhet puna shkencore të lumtojmë sa më shumë. Dhe kjo është puna e profesorëve, historianëve, gjitha që përpara këtë punë. Pjesë e takimit ishte dhe kryebashkiaku Shuai Beqiri, por edhe shkrimtare mbështetës të çështjes Çamë. Sipas tyre, kjo shtëpi muze do të shërbejë si një bibliotekë e hapur, ku do të ekspozohen veprat e Hasan Tasin dhe patriotëve të tjerë. Bëhet shumë qefi që jemi sot të gjithë këtu dhe të shërbejë kjo si sensibilizim për të gjitha strukturat që nga unë dhe deri tek qeveria, Ministria e Kulturës, e cila i ka në inventarizim këto objekte. Sigurisht dhe Samiu, bashkë me Abdylin dhe Zit Farshi, u bënd të mdoj, sepse në kratë tyre ishte mentori, Hoxha Tasimi. Kështu që Akademia figurën e Hoxha Tasimit do të përdori në mënyrën më pozitive, që çështja Çame, çështja ende pa zgjidhur, të zgjidhet drejt. Hoxha Hasan Tasin është një nga mendimtarët më të mëdhenj të rilindjes kombëtare shqiptare të shekullit të 19. Ai lindi më 7 prill të vitit 1811 në fshatin Ninat të Konispolit dhe vdiq më 3 korrik të vitit 1881.